Floriana Garo ra në sy më një herë për paraqitjen e saj që nuk ishte të shar. Fillimisht prezantoi motin në TV Sandri e më pas emisionin Jo vetëm mod. Në intervista të ndryshme, Flori deklaronte se kishte lënë Amerikën për dashurinë, dashuri më shumë për vjerrën e asaj kohe është efikat ngjela sesa për partnerin e kohës. Ish moderatorja ishte një figurë e pëlqyer për bordin drejtues të televizionit, por lidhja e saj, për të cilën kishte lënë Amerikën, mori fund dhe Garo vazhdoi të moderonte në klan. Bukuroshja gjatoshe gjeti një tjetër dashuri e më pas u martua me një djalë të hajrit në Zvicër, edhe ky me maman e duhur, me të cilin ka dy fëmijë. Ditët e fundit ka nisur të qarkullojë nëpër media të ndryshme ideja se Floriana Garo do të jetë një kandidate e mundshme e Tiranës në listat e PD-s, me që ka shkëlqyer si prezantuese. Floriana Garo me siguri do shkëlqejë edhe si politikane, duket se lidhjet e forta në klan kanë bërë që Bashës, kur rastis të zgjohet, të mbushet mendja se kjo vajzë do arritë ambushmendjen miletit top, se vlen për të qenë përfaqësuese e tyre. Ja çfarë do thotë, të njohësh njerëzit e duhur në momentin e duhur. E po, qoftë me kaq. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.